Dhe ja një strofë shumë interesante që tregon ikjen e arbërorëve. Edhe thotë, Zotin dre, thotë, armonisi, paisi, armatosi, tre anije për jetimet e Shqipërisë. Anija parë u ngarkua plot me çupa, me vajza. Anija dytë u ngarkua plot me trima, thotë në arbërisht, gjovineti, thotë në italisht. Anija tretë u ngarkua me bukë dhe me coha, ndërsa në arbërisht thotë me mundash, me mundafsh. Është një nga shembujt shumë interesant që çfarë merrnin me vete arbërorët kur arratiseshin. Ka të dhëna që merrnin kambanat, që mos i shkrinin turqit për të bërë topa. Ka një dokument kapiteneri sportit Barit që kanë marrë pragun e shtëpisë me vete. Por gjëja më e rëndësishme që morën nuk ishte mall fizik, pronë fizike, ishte ajo që morën në kujtesë. Pra ishte një element metafizik. Dhe kjo ishte kujtesa për rezistencën dhe për luftrat që kishin bërë. Kështu prodhohet vepra e barletit dhe kështu ngrihet barleti. Barleti është një prej këtyre që kanë ikur. Nuk ka marrë as pragun, as këmbanën, as mëndafshin, buk nuk e di ma ka marrë me vete, mbas rënies Shkodrës. Por barleti ka marrë kujtesën dhe është i bindur që kjo i duhet treguar botës dhe Europës. Europës, pse them Europës? Sepse në kohën që boton veprën barleti, 1508 ose 510, në Itali, në Rom, kishin filluar botimet në italisht për dy shekujsh, që nga Dantia, nga Boccaccio e tjerë. Latinishtja vazhdon të për një lloj inercie, mirë por latinishtja ishte gjuhë ndërkombëtare, ishte si anglishtja sot. Pra barleti shumë let mund të shkruan të italisht për italianët, por a i nuk e shkruan për italianët, e shkruan të ketë një ndikim shumë të gjerë si kurse e pati. U përkthye, sot rezulton i përkthye në mbi 20 gjuhë. Por nuk është vetëm kjo merita e veprës barletit. Është fakti që ata e imituan të gjitha veprat që janë shkruar më mbas, janë bështetur të barleti, as Noli nuk ka bërdot pa barletin, as Kristofor Asheri nuk ka bërdot pa barletin, as unë nuk kam bërdot pa barletin. Në kohën e barletit, një shekull, dy shekull e akuzonin për fantazira, për teprime, për letrarizma, nuk e besonin. Mirë po në shekullin e 19, duke kaluar të 20, u zbuluan u hapën arkivat. Dhe kur u hapën arkivat, ndodhi befasia që rezultoi që ky njeri ka qenë shumë informuar. Nuk ka qenë informuar vetëm nga bashkë luftëtarët, sepse bashkë luftëtarët, vllajin e Palengjillit, Pjetër Engjillin, generali Skënderbeut, e kishte mik dhe i kushton një vepër tjetër të tij. Pra kishte shumë mik ku furnizohej nga të dhënat e luftrave. Dhe në qofse botohet në Skënderbeu vdes në 68-ën, në qofse botohet në, të themi, në 508-ën, janë 30-40 vjetë, aty silen, nuk është shumë, është, historia është e gjallë, është si të shkruaj unë për lëvizjen e dhjetorit të 90-ës, pra jemi aty aty, është vetë dëshmitar dhe i pranishëm. Por vërtetohet edhe që ka pasur akces qasje në dokumentat arkivave,